Unë të kjo pjesë jam pak I habitur, do të thotë se si do të thotë selektori Foda nuk është shef Arenit Hasanin. Nuk du të tham do të thotë për Armër Alim, sepse ka qenë pjesë e kombëtare së Unisë Tani Qëndërbëjës që ka marrë nga Shallke, dhe ashtarët e Kosovës do të llapi dhe po tregoni performancë I kvalitet, e njohin kombëtarja e Kosovës, besoj Foda nuk e dija njeh, por një Arenit Hasanit që mos të ftohet të kombëtarja A me potencialin që ka, me ndeshjet e funit çfarë ka tregu performancë të mirë, mendoj do të thotë që ndoshta nuk e di, do të thotë ai është pjesë e selektorit, ai shef në kënd më ndryshe, se trajneri shef këndin e vet, por mendoj lojtari I parë që është dashur ftohen nga Kosova, momentumin që ka, pa marrë parasysh që Areniti ka qenë I dëmtuar, dim shumë mirë, 7 ndeshje s'ka luajt, por performancën që ka Areniti ka merituar të jetë pjesë e kombëtarës, sidomos pas mungesës që nuk është Zhegrova I grumbullum pa shumë ndeshje, është lojtar pikërisht luan në atë pozicion dhe luan në atë pozicionin e mesfëshorit ofanziv veç, I cili edhe Kosova ka vujt në atë pozicion ta ketë lojtar cilësor. Normal çdo futbollist besoj ka ëndër ftesën nga kombëtarja A, pse jo edhe ta kemë ftesë.